Kjo është vizita e tretë ime në Slovaki, ku gjatë ditës së sotme kam marrë pjesë në një konferencë të përbashkët në mes të vendeve të Visegradit, që përfshin Slovakin, Hungarin, Polonin dhe Çekin, dhe vendeve të Balkanit perëndimor. Temë qëndrore ka qenë agenda integrimeve evropiane për Balkanin perëndimor, dhe se si vendet e Balkanit perëndimor, konkretisht se si edhe vendi ynë Kosova, të ketë mbështetje nga këto vende antare të BE-s në agendën e saj integruese.